Jean René, Jean-François dhe Joseph ishin 10 vjeç kur filloi abuzimi. Në shkollën e prif të rinjve, Chavagnon Paye në perëndim të Francës, abuzime seksuale kundër fëmijëve ishin sistematike. Ata vinin dhe na merrin nga dhomat, na thonin, nuk ju kam parë për një kohë të gjatë, dhe na çonin në dhomat e tyre, tregon Jean-François, viktime abuzimit. Por kisha katolike i mbulon dhe abuzimet. Kur një prif cilë në mënyrë skandaloze, peshkopi do të zhvendoste atë diku tjetër, ku ai do të bënde sërisht të njëjtën gjë, që kishë bërë më parë, tregon Jean René. Për dekada histori të tilla të tmerrshme të abuzimit u përsëritën në të gjithë Francën, por ato mbajtën të fsheta. Një hetim nga një komision i pavarur që u publikua të hënën zbuloi se të paktën 216.000 fëmijë, shumica djem, janë abuzuar seksualisht nga 3.200 prif të rinj dhe klerik që nga viti 1950, po të ushtosh edhe abuzimet nga punojës të tjerë të kishës, numri të abuzuarve shkon në 330.000. Mais il y a eu surtout ka patur kryesisht një neglizhencë, dështime, heshtje dhe fshehje institucionale të abuzimeve në mënyrë sistematike, tha presidenti i Komisionit të Pavarur për Abuzimet Seksuale në Kishë. Pas publikimit të raportit reagoi dhe Papa Francesku. Numeri considerevoli. Unë dua të shpreh trishtimin tim, pikëllimin tim për traumën që ata kanë mbësuar. Është turp për ne, është turp për paaftësinë për një kohë të gjatë të kishës për t'i ndjekur këto shqetësime, tha aty shend. Per i traumi që hanno subito e anche la mia vergogna. Sipas ligjit francez, shumë prej abuzimeve janë të vjetra për t'u ndjekur penalisht. Komisioni bëri thirrje që kisha të rrisë kompensimin financiar për viktimat, pagesat të cilat janë planifikuar të fillojnë vitin e arshëm. Disa viktima thonë se vetë kisha katolike duhet i nështrojë një reforme historike. Aujourd'hui une réforme de l'église à vivre. Duhet një proces si thellë ndryshimi në praktikat marrëdhënie dhe qeverisjen e kishës, thotë Eric Bonne, viktimë e abuzimit. Në fillim të këtij viti, Papa Francesku ndryshoi ligjet katolike për të kriminalizuar në mënyrë të qartë abuzimin seksual. I think as long as you have one case left. Përsa kohë të kenë mbetur qoftë edhe një abuzues apo një viktimë, duhet bërë më shumë. Papa Francesku mendoi se ka filluar një kulturë ndryshimi. Be that as it may, I think has really begun a culture of change. Hetime të ngjashme po kryen edhe në disa vende të tjera, përfshirë Shtetet e Bashkuara dhe Australinë. Papa Francesku e ka cilësuar abuzimin seksual brenda Kishës Katolike një katastrofë në mbar botën.